Po, pak më rritje e vogël, nuk është rritje normale. Edhe sa me kalu radhët. A i del pensioni ju? Ka 197.000 lekë, që del pensioni? Që del? A me pagu drita, a me pagu. A si sa, në zero. E, Zoti i madh ishalla. Rren me i bisht gjatë. Dhe i në ndinake, a din sa ka bishti? A ju del pensioni që keni? Që del, si del pensioni me këtë moshë të keqe? S'ka si me dalë. Fill, sa marr pensionin, fill, ujë e drita. Që më të plojë me qënë shumë. E? Me gjitha te, faliminderit që i marrin edhe një. Në që falënderojmë ata tjena. Faliminderit Zotit. Pensionin unë e kam të ulët shumë, zotni, që të bo me e po që le të peleku i kres. E merr vesh, me këqyri këtë pension sa do të jetë, se i të shë mata. E mata unë një nati. Si vesh, sa milion lekë. Miliarda. A ju del? 102.000 lekë? Më falë për shprehje se është televizor serios, po me thonë, me e blej ashushit për me e hi, nuk del për të madhe. E jam i veli 4 ditë. E kam i gjërë sëmurë në shi, është drogagji. S'mje qëtë kush i pension. Po, më, arrisin në pensionisë. Unë 102.000 lekë shko me e marrë, nuk ka zë. E po vjen se të vjet me i marrë. Ku i vjet? Në pension? Ose me kalu pragun e derës shtëpisë. Nuk bën.